Javën që po lëm pas, Tirana mirëpriti sesionin hapës, preludin e Kongresit Botëror të Ligjit, një nga platformat më të rëndësishme ndërkombëtare në fushën e shtetit të së drejtës, që vjen në Shqipëri dhe për të cilën Shqipëria bëhet mikpritse. Diçka e pa imagjinueshme deri disa vite më parë, sepse kjo nuk është thjesht një ngjarje për turizmin, kjo nuk është thjesht një ngjarje për zhvillimin ekonomik, kjo nuk është thjesht një ngjarje për të mbledhur bashkë ekspert të një fushë apo një fushë tjetër për të folur për një sektor. Kjo është një ngjarje që përcakton një epokë që përcakton hapjen e një epoke tani më të konfirmuar nga respekti i platformës së Kongresit Botëror të Ligjit, që nuk do të vinte kurrë në Shqipërinë deri disa vite më parë, sepse nuk do të kishte asnjë mundësi të fliste dhe të referonte nga ky vend për sundimin e ligjit, për përkushtimin e shteteve demokratike ndaj sundimit ligjit dhe për vullnetin e shumicave qeverisëse për të garantuar paprekshmërinë e sistemit të drejtësisë. Dhe fakti që Tirana zgjidhet sot për të mbledhur figura kaq të rëndësishme në fushën e së drejtës, jurist, ekspert, protagonist të betejave për të drejtën në historinë tonë bashkëore, lidhet pikërisht me konfirmimin e këtij transformimi. Kështu që është edhe një herë tjetër një arsye për të qenë jo thjesht krenar për reformën në drejtësi, por të vendosur për ta çuar atë përpara, duke i qëndruar besnik atij hapi dhe atij vendimi historik që kemi marrë për të ndarë politikën nga drejtësia, për të ndarë pushtetin ekzekutiv dhe legjislativ nga pushteti i drejtësisë dhe për t'ia dorëzuar shpatën e drejtësisë zonjës së drejtësisë, e cila ka nevojë në Shqipëri të mbështetet, të ndihmohet, të mirë kuptohet në një proces ku jo vetëm shpata, po edhe sytë e mbyllur dhe peshorja për të qenë e barabartë dhe e drejtë me të gjithë janë pjesë e kësaj përpjekje të madhe dhe të përbashkët.